Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ishte i ftuar në Çimpeka Live ku komentoi akuzat e ngritura nga SPAK ndaj tij lidhur me çështjen e ish kompleksit Partizani. I pyetur nëse do të paraqitej të martën përpara gjykatës, Berisha tha se nuk do të shkel kur kushtetutën e vendit. Nuk kam asnjë hetim, asnjë njoftim, nuk refuzoj kur të paraqitem në gjykatë apo në prokurori, por në rastin konkret ka një bllokim të plot kushtetues, un bëra çdo përpjekje në pushtet që ta zhduk këtë pengesë. Kam qenë dhe jam i mendimit që pavarësisht nga çdo çmim, njerëzit duhet të jenë në kushtetut të barabart. Tani, un jam në këtë situatë. Të shkel kushtetutën, nuk e shkel. Kjo, ja, s'kam shkel ku. Ta paraqesin kërkesën siç është kushtetuta, e cila, në mënyrë taksative në nenin 73, pikën 2, thot se deputeti nuk mund të arrestohet dhe nuk mund t'i kufizohet liria në çdo lloj forme pa autorizimin e parlamentit. Pra, doktor, nëse nuk do shkonin në gjykatë? Kush? Unë kushtetutën nuk e shkel kur. Mblidh parlamentin, si që thot kushtetuta, e ke, vetë e ke bërë. Unë kam qenë variantin tjetër. Berisha ka sqaruar pozicionin e dhëndrit të tij, duke thënë se ja marrë bërmaltezi, është futur si investitor në tokë dhe nga ana tjetër akuzoi SPAK-un se po fshe provat dhe dokumentet. Abi Maltezi, përveç truallit të vet që i ka atakuar nga gjyshja e tij, ka ble troje me dokumenta, me fatura, me çdo dokument tek kushërit të tjerë, të cilët nuk kanë dashur të investojnë. Abi Maltezi është fut si investitor në tokë në radhë parë dhe për këtë SKAP-i ka çdo dokument. Ekziston çdo faturë dhe çdo dokument se çdo apartament ky e ka shitur në themel. E ka shitur me rreth 200 euro më lirë se sa shiteshin një 150-200 metra më tutjet përfunduara. Ky bleu trull. Pra ato para që kishte dhe kredi që mori dhe këto janë dokumentuara i përdori për të bletë tokë. Hyri si pronar, po me trull shumë më tepër se sa tjerë, se kishte ble nga disa kushuri. Berisha undale dhe tek historia e privatizimit të kompleksit Partizani, proces ky i nisur nga qeveria e Fatos Nanos. A i tha se ndryshimi destinacionit dhe këthimi në zonë urbane është bërë nga Edi Rama, ish kryetari bashkisë të Tiranës. Në vitin 2005, Fatos Nano nis procedurën e privatizimit, proces të privatizimit, me Anasas Angelin. Në vitin 2006, Edi Rama në ronë destinacionin nga sport, terene sportive, në terene ndërtimi, me një shkres të firmosur direkt për i ti për është ndërimit, ku thot e ka humbur funksionin e vetë. Pra naj, po e kthej në zonë urbane. Po ndërkohë, më falë, mendon ti se unë ndërhyrë atë Edi Rama për ndryshu destinacionin? Po, po unë pra, dhe pastaj që isha kryeministër, unë bëra ligj tjetër. Pra, unë ligjin, jo që si au dhash, po me ligj përcaktova. Lidhur me dëshmin e dyshim të ish komandantit të logjistikës së forcave të armatosura Vladimir Qyriazi, Berisha tha se ky person ka mbajtur peng 3 vjet kompleksin, duke alë në dorë parolacit, i dënuar për trafik droge në Itali. Përgjegjës numër 1 në Republikën e Shqipërisë për klubin Partizani nga ana zyrtare ishte Vladimir Qyriazi. Ndërkohë shënohet atje në fush pushtuesit e territorit shtrohen njëri mas tjetri. Zot Parolaci i dënuar 10-15 vjet në Itali për drogë. Bante ligjin. Po dhe paguante si rregulli. Ky zbot as i veprim. Thirr një ministër tjetër. Por merre, nuk ishte problemi për privatizim. Ishte problemi për ta marrë në se është pronë e shtetit, më fal, është pronë e shtetit, edhe një herë. Ti dal zot pronës së shtetit. Ky mund ta kundërshtonte 10 herë atë. Por jo t'ja lindte parolacit. Ky periudhë ishte nga viti 2006 në vitin 2009. Toka ishte kthye, kishin paguar për objektet. Dhe ky s'ja ulshonte. Ky nuk e mohoi se ishte në
në përgjithësinë e tij klubi. Po klubin ky mbante të pushtuar,